muaj janar ka nisur me punë intensive në portin e Durrësit dhe më të madhi në vend. Fillim viti është shoqëruar me shtim të punës në terminalin e përpunimit të mallrave. Fluks pune ka pasur gjatë ditëve të para të janarit, ku kanë pritur 8 anije tregtare me plot 1127 njësi me kontenier. Vetë autoriteti portual në Durrës bërë me dije se java e pare 2023-shit ka nisur me 8 anije tregtare në proces përpunimi, në të cilat në total kanë 17.090 ton mallra dhe 1127 njësi me kontenier. Kështu mësohet se 3 anije me 9.195 ton mallra dhe 303 kontenier janë në proces përpunimi. 3 anije të tjera me 6.600 ton mallra dhe 417 kontenier ndodhen në radhën portuale dhe 2 anije me 1.300 ton mallra dhe 407 kontenier janë në proces pritje. Duket si i mbar ky fillim viti për autoritetin portual të Durrësit, veçanërisht për sektorin e përpunimit të mallrave.